Kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha ka dënuar dhunën e policisë së shtetit ndaj protestuesve, që prej një jave janë tubuar kundër vrasjes së 25-vjeçarit Klodian Rasha. Në një konferencë për gazetarët, Basha ka folur vetëm për një formë dhune, për dhunën e shtetit kundër të rinjve. Pa diskutim, jo vetëm distancon, pa e kam dënuar dhunën e Edi Ramës. Dhe shtetit policor që ka ngritur me cilin mendon se do t'i zgjas jetën kufomës ti politike dhe regjimit ti dështuar 7 vjeçar të premtimeve të pambajtura, të mjerimit ekonomik. Pa diskutim, jo vetëm jam distancuar, por kam kërkuar edhe zyrtarisht dje hetimin e dhunës Edi Ramës, e të Ardi Veliut, dhe një grushti horrash që e bëjnë me turp pjesën më të madhe të oficerëve të policisë shtetit, që janë familjar, po kështu turpruar nga dhuna. Basha ka reaguar ndaj të gjitha tyre që këto ditë kanë hequr paralele mes vrasjes së 25-vjeçarit e vrasjes së 4 protestuesve në 21 janarin e 2011-s, kur ai drejtonte Ministrinë e Brendshme. Vrasja tragjike e 4 protestuesve ndodhi si rezultat i veprimeve të gardës, të cilët në kushtet e thyrjes perimetrit vepruan dhe shumë prej tyre pastaj u përballën me ligjin dhe u dënuan. Po e vërteta nuk është vetëm kaq. E vërteta është që sa herë që Edi Rama kapet ngushtë nxjerr 21 janarin. Po jo siç është i vërtet 21 janari, sepse nuk tregon që në grup atë që ishte në grupin e zjarrit e bëri kryetar të Partisë Socialiste të Matit. Pastaj e bëri drejtor të OSHE-s së Matit. Një njeri i cili sot terrorizon Matin. Ja pra ku e kishte rastin. Pasi ka sqaruar këtë moment, Basha ka artikuluar akuzat ashpra ndaj rivalit politik Edi Rama. Edi Rama është pengu i dhunës kriminale që është shkaktuar nga alianca e tij me oligarkët dhe me krimin. Ai është njeriu i dhunës në gjuhën e tij, në urrëtin me cilën flet, për çmimin me cilin trajton njerëzit, nga gazetarët që ka përballë, tek qytetarët, tek institucionet, deri dhe partnerët ndërkombëtar që i fajson për dështimet e tij. Sipas Bashës, pas 7 vitesh keq qeverisje, vetmja rrugë është largimi i Edi Ramës. Zoti e ruajt, se askush nuk e ruan të, nëse në shesh dalin 500.000 veta, e di mirë se çfarë pret. Po ti thras mendjes se jo 500.000, po 1.500.000 do t'i dalin në shesh me 25 prill. E do t'a largojnë për t'i hapur rrugë ndryshimit që është e vetmja shpresë për çdo familje shqiptare. Largimi ti është fillimi ndryshimit.